Deri sa të kapi Armendës, di gjon. Mirë më më. Se videot e tjera i kam që i ka filmuar babi. Sa bidu të kapëm dhe atërë? Apo bobja dhe ja 3 video? I hoqa unë gjitha video që kemi bë. Edhe ka... Ojë si duke tani pak më mishte që duke më paste. Asë ka të bëj fare. E, imagino ta vesh në 3D këtë të jeni me syze ju, o dzull. I keni një syzit? Së kërën super, do. Në vetëm të vazhdojmë lejnë të ba? Neve i kemi. A që bërma të syze? A më marrë rëndë i parve. Kur është film që në pëlqen, e këthim në 3D, e marim në video. E marim... Nuk e shumë. E kemë në rejtë të një lemë. O thaj ati lidi sa mbëllit dera, se shiko ku... Wait a minute, guys. Okay. Let's go. Armin, do Game Bros të ve atë jemi në? Si du. Të YouTube-i. Si du shmo ve jemi në të jemi në. Po jo, që tha Armin di për... Grupin. Qërta? Sa kora në herë. Armin do? E në në. Game Bros. Fuck, what can they have? What a shitty ass controller. God damn. Kërë janë të rrë? Nësë kam të rrë. Hej. Qa bërë kjo më në rrë? Harri bu. Maroj ma. Asë njëri nga njëve s'ka bërë lekë më rrëshu. Në kam një 20 më shumë sotë. Dhe apë është dherën? Porë po, dhe ma. Për të marrë dhe dhe njëpë në kërë më shumë. Qa frisi, dhe apë se apë se apë. Njërë po shkojnë punët? Ta një a hapë dhe... Lale. Ale tu i e ti se e jam të vdek. Më shiko ma mrapa, o lol. Në tam duke. O drej. O trapi. O ti lajmë romo. Që t'lajmë romo. Në se ta. A se da një e si. Sunt pe treaba aia. Olale! Put fiu, sara. A, tii, ajul. A, mă bur. A, tii. A, bur, tii. Ne bisărea te îngădire. Jo, për ja kam të, nuk të të argjoj. Qa nuk të argjoj, nuk të parë në diqë, zë që të bërdojnë. Më rraj pak të rraj, si dhe bërdojnë. No, amo! Ushe në më ratu. Blue face.
Shpej që i bunë ato lejkët, no. Një zonë nuk shumë të mësu. Ja. Në gjyët për pak hapë këtin ti. Në hapë të. Tani po, këtë heqësh? Sniper ndesh. E kemë në mirë sniperi në gjyët. Për i gjuan nga largë. Së në desa. Dai, ma. Skemi si ato që japin ato kutitë mbyllura, që gjen mam. Hec u bi. Çe të bëj? Ai da hapa kutitë shu. Bjarm. Nuk da e blej, apo. Sa një të më tonë së një? Jale, unë të dhe ma që kemë duhet. Ku shka në gjithë? Blev. Hapim djerëna. E ti kekë. Njerë e sa hapë. Hape që ke anë tjetër? Snajbë, edhe shëtë gëmë. Ja, më bushë shëtë gëmë. Ajë. Shka aty dalje. A një vetë në dalje me maksa. Kësë përë, shka. E ti rrige ura se dalje, o me ndë e këma mrapë. E fashë, shka. O, ti përdoj e sniperin këtu avë. Nuk e i sigur. O, shiko edhe aty o gjurë shizon, po qikoj ty lalje se ti. I e pak se i pak i djetë që nuk të punë. O, po, më pak i djetë që nuk të djetë që nuk shumë. Pak të janë pak, më pak i djetë që nuk të djetë. O, përdoj e sniper në të bëri. Ma sa gjosh të, përse kjo është e mirë. Po ta përdoj sniper në të bëri. E mirë nga marë. Si nga marë, jo këtur, jo. Ma se ha, ha. O, shishyë. Tani hajde më ruajtë ku ishe lare, hajde, o. Shpet se parë sa vete nga marë. Por. Shpresoj që po. Jem mbyllë. Julio, a një mua. Ja. Kuto që i ta shohë është atë zomin më se vrit? Se desh. Pak dhe me dhigu jetë të një. Vesh po qëtë zomin është të armin. E ta për këtë po të mërë aptif. O lale, për që po pati një tërë tjetër? O, 20 lirë. E shohën e që ka mërë. O me, dhe pëjtja. O lale, po ti. Ti e vrejnë atë pjejsh ishtë atë një mërë. Sa pjejsh e? A që? Jo këtu, jo një. E që të mështë? Jo, kjo, 2000. Po nga di në qashë. A për e qashë një, no? Pje. Pje. Duke që... Po rojnë e tam fort për pjumë të mërë. Ti s'ka qatë blesh në mërë. Vanë shumë babi më buqa avë në të. Jo, jo. Prit. Ka dherë tjetër këtu. Apo, pa dherë tjetër, pjetë, pjetë. Në nga bimë shumë zomë. Kishte një der tjetër, kishin parë unë me Armelin një der tjetër diku këtu. Po më ndani pse s'keni na dalni ja këtej ne. Po kemi dalë, kemi na dalë. Kishin parë dhe si ka mundsi më? Po mos flis më kot. U, kush e ha? Po dash kush e zonë fund, jam ja ku shem. Lëre mos e vrit. Mos e vrit, mos e vrit, mos e vras më. Ui, po çfarë bën të derën më? Po tash, në kota nuk është kë dera, më ka qenë nga shtëpia, ani më. Hapë t'in gja. Sma i zonë të rëmë. Ja e ardhë t'uaj. Sna e përë. Shmu të dhiju, shamë i ti sna e. A se hapë prapë. Kë anë ti të rëti o zhu, o Armindo.
Nëse vrit. U ta bua, kështë është dhe bre. U ta mushu armë, nëse dhe shi amë. A shpejt, a ti ta mruash, du t'kesh më shumë kujtjes ta një amë rapa. E dhuk. Mere, hiq pistoletën. Hajde, hajde. Janë qenë, janë qenë. Jo, nuk janë qenë, qash janë shoku. E, më rruj më mirë nga mrapa, shoku. Në gjolla, në gjolla, po puna është sa më të mbaj. Më thuaj, po nuk i vrave dhe. Si kanë për tartë shumë, ane, prit markë të shatë ganë në ndale. Lajë që dushme. Sa, fërshme. U, lajë, qiko mirë u ti. Qiko nga jo dera njërë. Unë këtu jam, më. Vëzë më së në vinë edhe këtej, pa anë i këtë. Shërë më bon, ta më shumë. Ja erë në nga ardea. Ja ma se jam bëllë të shpejtë dhe. O trapi, me në këdes. E di, e di. As nuk di që me... Se zdo da zgana?